Këta studentë vitit të parë të Politeknikut u futën auditore që prej orës 8 të mëngjesit, por askush nuk shkoi. Po, për sot, çfarë orari kishim? Po, kishim orarin për sot, për mësim, por që nuk po pranë. Do presim deri në një njoftim, ose në rast se nuk do na njoftojnë, do ikim. Jo, nuk na kanë ftuar fare, kemi ardhur vetëm, edhe po presim. Profesorët për të dytën ditë radhazi ishin në bojkot. Pedagogët e Universitetit Politeknik dhe atit arteve në Tiran u bën bashk të korpusi. Ata thonë se do të vjojnë bojkotin pa fat. Në basi kryeministri kërkon të bëjë një dialog, duke kaluar në përmjet rektorë dhe rektorët na e përcjellin ne. Unë nuk e shoh si përçarje, e shoh të paktën si një indicie që ai mund të shikojë seriozisht ato pikat e peticionit që ne kërkojmë. Performanca e universiteteve është shumë e mirë me gjendjen e mirëshme të financimit tyre sot. Ne gjemi rrushme të financimit syrë, si rezultati i punës heroike të pedagogëve, dhe stafin ndihmës administrativ dhe ndihmës akademik të cilët kaq të keq paguar, kaq të keq trajtuar ekonomikisht dhe moralisht. I pjesëshëm ishte bojkoti në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, ku disa student thanë se zhvilluan një orë seminar, e po presin për të radhës. Thjesht kanë bërë një prezantim të lëndës, kaq. Bëm një orë leksion, më saktë njohje më shumë lëndën, po presim leksionin tjetër. Por të tjerë u shprehën se janë në pritje të pedagogëve. Thonë që ka protesta, disa pedagogë nuk u shfaqen. Sepse s'ka ardhur pedagogu në klasë. Por pedagogët thonë se nuk u zhvillua mësim, por vetëm prezantim. Te godina B kanë qenë dy pedagogë që kanë bërë prezantimin e lëndës. Tani nuk përshpresojmë do t'i fusim tërë se grefthys mund të ketë në çdo moment. Protesta vijoi edhe në Universitetin e Shkodrës dhe të Durrësit, ndërsa ditën e dytë u bashkua edhe një pjesë e pedagogëve nga Universiteti i Korçës. Do të vazhdoj bojkotin e mësimit dhe çdo ditë do të ndihemi në formë proteste pranë fakulteteve apo universiteteve tona. Nuk e di edhe se kuptoj arsyet pse nuk dalin, po themi, në publik të shfaqen këtu, por në biseda që kam me ta, të gjithë janë pothuajse dakord me kërkesat. Vetëm Gjirokastra, Vlora dhe Mjekësia në Tiranë vijuan normalisht mësimin. Tani po presim të fillojmë përsëri mësimin. Sa orë? Bëm mirë mësim, 2 orë mësim.